Che Guevara vazhdon tendet me smitit të thurur me kujdes dhe realitetit, një vdekur që vazhdon të jetoj. A i shishte i vetmi, a si fundit lufton të padrejtësin. Atere, ku qëndron e veçanta e këti njeriu, misteri që na bën të kthehemi e të rikthehemi në trualin e ti, që ju shkjeu revoltën. Ende s'kemi një përgjigje shteruese, dhe ende nuk dim nëse ishte vrasa po revolucionar, idealist që ndorë të humanizmin dhe barazin, apo aventurieri pandrejshëm. Adhruesit e Guevarës janë të shumë, kryesisht breziri, e mbajnë simbol, i ngjajnë në mënyrën e veshjes, portretin e tij e bëjnë tatuazh në vendet dukshme të trupit. Edhe studiuesit që kanë bërë objekt jetën dhe veprën e tij janë të shumë. Më 9 tetor 1967, Ernesto Che Guevara, mjeku i lindur në Argentinë dhe heroi revolucionar kubanes, u ekzekutua në Bolivi, si pjesë e një komploti të orkestruar nga SBA për të çliruar botën e ndikimit të tij antiimperialist. Kështu e paraqesin ngjarjen për krasit e tij të shumë. Mirë, e vërteta nuk dihet saktësisht, sepse ajo nuk thuhet asnjëherë. Agenti CIA-s kubano-amerikane Felix Rodriguez, i pranishëm në rënjën e Guevarës në fshatin bolivian të La Higuera, ka ndihmuar në promovimin e vizë amerikane se vendimi fatal ishte ndërmarrë nga aksioni luftarak i bolivianëve. Rodriguez gjithashtu ka kundërshtuar zhurmën e romanticizmit të njeriu që ai thot se nuk ishte asgjë më shumë se sa një vrasë i cili kënaqej me vrasjen e njerëzve, një pohim mjaft i pasur që vinte nga dikush që vullnetarisht kishte shprehur gatishmërinë për të vrarë Fidel Castro. Periskopi referohet autorit Belen Fernandez dhe sjell detajet panjohura më parë. Në vitin 1997, regjizori dokumentar Saul Landau e përshkroi Guevarën si një person me disiplinë të ashpër, që refuzoi të lindte armikun e plagosur të mos trajtohej. Një njeri që ndërtoi shpitale dhe shkolla, ku e shtynte që të sakrifikon të plotësisht ngushullimin e ti fizik në ndjekjet një shoqërie më drejt. Sartre, filozofi njohur frances, vlerësoi udhëheqësin guerillas jo vetëm një qënje njerëzore intelektuale, por një qënje me plot e kohëson. Me gjitha të, kartele e vrasit vazhdon të luhet nga shumë njerës. Në kohën e vrasjes së Guevarës, për shembul, SBA-ja ishte angazhuar në një çështje spektakolare të përgjakshme të njohur si lufta e Vietnamit, në cilën deri disa milion njerëz u eliminuan përfundimisht. Vlen të theksohet gjithashtu se neveritja e Guevarës nga imperializmi janki nuk u materializua nga askush. Ai personalisht ishte dëshmitar i grushtit të CIA-s të vitit 54 në Guatemala, kundër presidentit të zgjedhur në mënyrë demokratike, Jacobo Arbenz, i cili kishte hyrë në objektin e kompanisë amerikane të bananës, Unitet Fruit. Mos vallëve Guevara merrej me kontrabandë armësh dhe cigaresh? Thuhet se Guevara vazhdoi të përballet me fuqinë amerikane në jetë të ndryshme ndërkombëtare. Në Kuba i ndihmoi në përmbysjen e ishmikut diktaturës amerikane Batista. Në Kongo Guevara u përpoj të ndihmonte mbetjet e lëvizjes nacionaliste të kryeministrit Patrick Lumumba. Në Bolivi mjerisht perandoria amerikane kapi atë. Lufta për tregjet sigurisht që do vazhdoi dhe dominues mbeten gjithmonë më të fuqishmit financiarisht, sepse ata i vendosin kufijt dhe sanksionet. Në një letër përfundimtare që Guevara i shkroi fëmijëve të tij, që t'u jepte atyre në rast se ai vritej, ai këshilloi: "Mos harroni se revolucioni është ajo që është e rëndësishme dhe se secili prej nesh për vete është i pavlerë." Adhuruesit e Guevarës përpiqen të na bindin se ekzekutorët e tij nuk vepruan nën përshtypjen se Che Guevara ishte i pavlerë. Sipas tyre, rreziku i vërtet që ai paraqiti rendit kapitalist qëndron në shembullin e tij solidaritetit ndër njerëzor. E ndërkohë le të referohemi burimeve tjera. Historia e mitit Che Guevarës filloi kur guerrillasi me origjinë argjentinase u vra në Bolivi, teksa luftonte për të eksportuar revolucionin në vendet e tjera të Amerikës Latine. Prej muajsh, trupat me cilat Guevara mendonte të ndiste shkëndija të revolucionit në Bolivi ishin vënë shënjestër të autoritetet e vendit, të cilat mbështeteshin edhe nga CIA amerikane. Më 31 gusht të vitit 67, revolucionarit i kishin mbetur me vete vetëm pak forca nga të pararojës, duke qenë se pjesa tjetër e trupave kanë zgjesuar gjatë një pritje të forcave qeveritare. Gjithçka kishte ndodhur fal tradhtisë së një fshatari, i cili i torturuar nga trupat e rregullta kishte treguar vendodhjen e guerillasve. Në tetor të pati viti, gjendet i rrethuar me shumë pak njerëz me vete, pa asnjë lidhje me Kubën dhe pa ushqime e municione. U arrestua më 8 tetor të vitit 1967, pak kilometra nga fshati La Higuera, pasi u dorëzua për shkak të plagëve në këmbë.
presidenti bolivian Barrientos me të marrë shlajmin e arrestimit të urdhër që të vritej me njëherë, duke shpërndarë shumë shpejt një komunikat, si pas cilës guerillas ishte vrarë gjatë luftimeve. Gjatë natës shumë bajt në shkollën e fshatit për të ekzekutuar në orët e parat paradites të senesremes nga Mario Tercen, një rështeri ushtrisë boliviane i zgjedhur me shortë. Një gazetari të përditshmes britanike Observer ka shkruar se portreti simbolit revolucionit gjendet së fundmi edhe në konfeksionin e një pluhuri larës të një kompanie. Me prodhimet e shoqëruara nga portreti i tij merren një numër i madh kompanish, duke filluar nga korporatat e mëdha për të shkuar te firmat e vogla. Dhe ajo që e ka bërë këtë imazh kaq të veçantë, sidomos nga pikpamja artistike, është përpunimi i një fotoje të revolucionit. Në revolucionarit madh të realizuar nga fotografi Alberto Korda në vitin 1960. Pikrisht kjo foto u përdor në vitet e mpastajme. Jim Fitzaprit ka treguar se Guevara u vra në mënyrën më dashakeqe të mundshme. Nuk ishte as memorial, as vend ku njerëzit mund të vizitonin eshtrat. Asgjë. Isha i vendosur të krijoja një imazh që do të qarkullonte në gjithë botën e për shumë vite. Imazhi i tij nuk do të vdes, ai kurrë nuk do të vdes. Ka nga ata njerëz që famën e tij në të gjithë botën ja dedikojnë pikërisht transformimit të tij në imazh komercial, i cilin pjesën më të madhe i dedikohej atij posterit të mrekullueshëm. Ndër të pak të tjerë mendojnë ndryshe është Felix Rodriguez, i dërguar i CIA-s që dha urdhër ta pushkatonin. Përse është bërë mit, thot ai? Për shkak të propagandës kastriste, ndryshe Castros do t'i duhet pranonte se kishte dështuar me Che Guevara-n. Këtë ma tha vetë Cheja gjatë bizetës së shkurtër që bëm për para se të vritej. Më tregoi se si ai student mjekësie nga Argentina ishte arritur të bëj president i Bankës Shtetërore të Kubës. Një ditë gjatë një mbledhjeje, Fideli kishte pyetur gjithë të pranishmit nëse mes tyre gjendej ndonjë ekonomist i vërtet. Che kishte ngritur dorën dhe u emërua president. Në të vërtetë në rrëmuj nuk kishte dëgjuar mirë. I ishte dukur sikur Castro kishte thënë, a ka ndonjë komunist të vërtet. Por si u krye ekzekutimi i Guevara-s? Si pas një prej versioneve më të njohura, Mario Rështeri Kiran short të kryen të vrasjen, ishte shumë nervos dhe nuk pranon të nasë një mënyrë të abriste Guevara-n. A i kësa një qas doli nga dhoma për të këthyrën pas me forës nga kolegët e ti. Versioni më i besush më shtaj si pas cilit Guevara-s i kiluan disa herë në përkëm. Kjo për disa arsye, për të mos i dëmtuar fytyrën, në mënyrë që ai të mund të identifikohej, si dhe për të bërë më të besueshëm versionin që guerillas ishte vrarë gjatë shkëmbimit zjarrit, për të fshehur kështu ekzekutimin me gjak të ftohtë. Goditjen fatale e morin gjok, plag nga e cila ju mbushën mushkërit me gjak. Autoritetet ushtarake boliviane nuk pranuan të jepnin asnjë lloj informacioni lidhur me fatin e mtejshëm të trupit, madje as për faktin nëse u varros apo u dot. Kanë mbetur në kujtesën e bashkozëve fjalët e Guevara-s që ja dërgon Guruasti, a Lei Ducha, të dërgoj një përqafim të ngurohtë bashkëshortor nga fundi i botës. Mendoja se do të qëndroja besnik, por në momentin që pash vajzat zeshkane të këtij vendi e vuran dyshim mendimin tim, ishte pamundur që të rezistoja. Një puthje të madhe. Che Guevara. Në një nga udhëtimet e tij në vitin 59, Ernesto ja shkruan këtë pusull bashkëshortes, Aledia March, e cila ishte nga Maroku. Faleminderit.